unintentional second-degree murder while committing a felony, find the defendant guilty. Gjyqi i Derek Chauvin për vrasjen e afrikano-amerikane George Floyd mbushi faqet e para të shtypit francez. Por shumica e raportimeve në lidhje me procedurat dhe temën bazë të ngjarjes së të dhunës policore dhe racizmit u përqendruan kryesisht në Shtetet e Bashkuara. I think it's viewed as an American problem. Mendoj se është parë si një problem amerikan që reflekton disi me Francën. Ajo gjithashtu shqen një linjë anti-amerikanizmi francez në të majtë dhe të djathtë. Në këtë mënyrë, francezët mund bëjnë moral për Shtetet e Bashkuara, vështirësitë dhe të metat e tyre. Vdekja George Floydit në duart e policisë bëri që shumë francezë të shihnin problemet e brendshme. Vitin e kaluar, ata ju bashkuan protestave globale mbi përgjegjësinë që ka policia. Shumë prorisnin emrin e 24-vjeçarit Adama Traore, familja e cilit thotë se ai vdiq në rrethana të ngjashme, sikurse zoti Floyd, pretendim ndaj të cilit janë hedhur dyshime. Vdekja e afrikano-amerikanëve ka nxitur një proces gërmimi të thellë në të shkuarën koloniale të Francës si dhe tek padrejtësitë sotme. Autoritetet franceze janë zotuar për tolerancë zero ndaj racizmit dhe dhunës policore, si dhe kanë premtuar të ndalojnë një praktikë të diskutueshme që policia e përdor në disa raste gjatë ndalimit të një personi, sikurse është kapja për fyti. Presidenti Emmanuel Macron i quajti praktikat e profilizimit bazuar tek raca të papranueshme. Autoritetet policore mohojnë se ekziston racizëm sistematik. Ata thonë se policët janë të mbingarkuar dhe të nënvlefsuar, ndërsa trajtojnë në rastet e dhunës në lagje problematike, duke u bërë ndonjëherë shënjestër e terrorizmit. La police nationale n'est pas raciste. Policia nuk është raciste. Përkundrazi, është e larmishme, përbohet nga të gjitha përkatësitë etnike e fetare. Mund të ketë individ problematik, por policia në vetvete nuk është raciste. Toute religion et encore une fois. Kritikët thonë ndryshe. Një raport i vitit 2017 i një organizmi të pavarur për të drejtat e qytetarëve zbuloi se personat me ngjyrë në Francë, afrikan apo arab, kanë 5 herë më shumë gjasa të ndalohen për kontroll identiteti nga policia sesa pjesa tjetër e popullsisë. Nëntorin e kaluar 4 policë në Paris u pezulluan pas shfaqjes pamjeve filmike, ku ata shfaqeshin duke qelluar me grushte një muzikant me ngjyrë. Në janar, 6 grupe jo qeveritare njoftuan pa dinë e parë që përfaqësonin interesat të një grupi të madh njerëzish lidhur me pretendimin për profilizim me baza racore nga ana e policisë. We've been struggling with the state for 10 years. Ne kemi luftuar me shtetin për 10 vite. Gjykata e lartë franceze dënoi shtetin në nëntor të 2016 për diskriminim dhe pas kësaj prisnim nga shteti të respektonte ligjin e të bënte reformë policore. Ata nuk kanë bërë asgjë. For a we should actually respect the rule of law to do some police reform. They have done nothing. Një histori kjo që është dëgjuar shumë herë më parë në Francë. Aktivistët tregojnë për pabarazitë mëdha që vazhdojnë prej kohësh e që shkojnë për tej zbatimit ligjit dhe rregullit. Disa nuk presin që ndryshimi të ndodhë nga maja. Në periferitë Parisit në Bobigny, grupi i të rinjve Nouvelle Élan 93 ka marrë në patronazh disa të rinj, duke i ndihmuar ata në mësime dhe duke ofruar alternativa aty ku ndjehen më të dobët. On veut essayer de faire en sorte que po përpiqemi të shtyjmë ata të arrijnë maksimumin e potencialit që kanë, sepse shumë prej tyre janë të talentuar në sport, muzikë, teatr e gjithçka tjetër. Rastet e dhunës policore trajtohen si çështje personale. Mais en fait, ce qu'il faut savoir c'est que ce genre de choses n'arrive pas que aux autres. Këto lloj gjërash nuk ndodhin vetëm të tjerëve, mund na ndodhin edhe ne. Unë jam me ngjyrë e jam prekur nga kjo. Ka një lidhje të ngushtë mes protestave për George Floydin dhe atyre për Adam Traore. A i dhe aktivistët tjerë thonë se do të duhet kohë që në Francë të zbatojnë mësimet e dala nga vdekja George Floydit, si dhe të arrijet një besim i zhveshur nga paragjykimet, tek liria, barazia dhe vllazëria.